Ungjilli sipas Gjonit, kapitulli 17. Fjala e Perëndisë vëllezër është e frymëzuar e gjitha nga fryma e shenjtë. Çdo fjalë motra dhe vëllezër, aleluja, bisedon me çdo njerin prej nesh. Çdo fjalë që ne lexojmë vëllezër është për mua. Nuk duhet motra dhe vëllezër ta anashkalojmë fjalën e Perëndisë sepse është vërtet jetë. Fjala e Perëndisë na jep jetë motra dhe vëllezër, aleluja. Që të ecim sipas vullnetit të Perëndisë. Jetë në frymë, motra dhe vëllezër, lavdi e emrit të shenjtë. Si krijesa të reja frymërore, që ushqehen jo vetëm me bukë, por ushqehen edhe me fjalën e Perëndisë. Jezusi, motra dhe vëllezër, aleluja, filloi një vepër në moshën 30 vjet, lavdi Perëndisë, i mbushur plot në frymë. Dhe vepra ishte, motra dhe vëllezër, aleluja, dashuria e Perëndisë për njeriu ishte kaq e madhe, sa Jezus Krishtin e dërgoi për të bërë këtë vepër, për t'i dhënë njerëzve, motra dhe vëllezër, shpëtimin. Kaq e madhe ishte dashuria e Atit ton qiellor, vëllezër, aleluja. Ai na zgjodhi. Ka menduar, thotë Zoti, motra dhe vëllezër, aleluja, që në vaktin e nënës të ishe tokë. Të kam sajuar, thotë Zoti, për lavdi të Perëndisë. Dhe është Ati ynë qiellor, motra dhe vëllezër, aleluja, që të gjithëve na përgatiti dhe na bëri popull të veti. Nuk është, motra dhe vëllezër, aleluja, një ngjarje vogël që njeriu të ndryshojë jetën e vet. Por është një mrekulli, vëllezër, aleluja, që njeriu të jetë një krijesë e re qiellore. Një krijesë nga Perëndia. Toksor na mbante mëkatin. E falenderojmë Perëndin. Dhe ishim si gjithë të tjerë. Por me ardhjen e Jezus Krishtit, me këtë flijim të madh që bëri Ati ynë, që dërgoi Jezus Krishtin, ne na bëri krijesa të reja. Krijesa të tjera që nuk kanë lidhje fare, vëllezër, aleluja, me gjendjen tonë të mëparshme dhe me njerëzit që na rrethojnë. Lavdi Perëndisë. Kjo ishte vepër nga Perëndia, vëllezër, aleluja, që ne të marrim një emër të madh, bijtë të Perëndisë. Dhe bijtë e Perëndisë kanë një atë, motra dhe vëllezër, aleluja, që është Perëndia e plotfuqishme. Ati ynë qiellor, aleluja. Le ta shohim se çfarë do të na thotë, motra dhe vëllezër, aleluja, fjala për të gjithë ata që Zoti, motra dhe vëllezër, aleluja, ju dha jetë të përjetshme me këtë flijim të madh të Perëndisë. Jezusi tha këto gjëra, pastaj ngriti syt drejt qiellit dhe tha: O atë, ora ka ardhur. Përlëvdo birin tënd, që edhe biri yt të përlëvdoj. Sepse ti i ke dhënë pushtet mbi çdo mish, që t'ju japë jetë të përjetshme të gjithë atyre që ti ja ke dhënë. Dhe kjo është jeta e përjetshme. Të njohin ty,
të vetmin Perëndi të vërtet. Dhe Jezus Krishtin që ti ke dërguar. Unë të kam përlëvduar mbi tokë, unë e kam kryer veprën që më ke dhënë të bëj. Tani pra më përlëvdoat pranë teje, me lavdin që unë e kisha pranë teje para se të bëj botë. Unë ja kam dëftuar emrin tënd njerëzve që ti më ke dhënë nga bota. Ishin të tutë dhe ti mi ke dhënë, dhe ata e kanë zbatuar fjalën tënde. Tani ata kanë njohur se të gjitha gjërat që ti më ke dhënë vinë prej teje. Sepse ua kam dhënë atyre fjalët që ti më ke dhënë mua, dhe ata i kanë pranuar dhe kanë njohur se me të vërtetë unë dola nga ti dhe kanë besuar se ti më ke dërguar. Unë lutem për ta, nuk lutem për botën, por për ata që më ke dhënë, sepse janë të tutë. Dhe të gjitha gjërat e mia janë të tua, dhe gjërat e tua janë të mia, dhe unë jam përlëvduar në to. Tani, unë nuk jam më në botë, por ata janë në botë dhe unë po vi tek ti. O atë, i shenjtë, i ruaj ata në emrin tënd. Ata që më ke dhënë, që të jenë një sikurse ne. Kur isha me ata në botë, unë i kam mbrojtur në emrin tënd. Unë i kam mbrojtur ata që më ke dhënë, dhe askush nga ata nuk ka humbur veç birit të humbjes që të përmbushej shkrimi. Por tani unë po vi tek ti dhe i them këto gjëra në botë, që gëzimi im të bëhet i plotë në ta. Unë nuk kam dhënë atyre fjalën tënde dhe bota i ka urryer. Sepse nuk janë prej botës, ashtu si dhe unë nuk jam prej botës. Unë nuk kërkoj që ti t'i heqesh nga bota, por që ti t'i mbrosh nga i ligu. Ata nuk janë nga bota, sikurse unë nuk jam nga bota. Shinturoj në të vërtetën tënde, fjala jote është e vërtetë. Sikurse ti më ke dërguar mua në botë, po ashtu unë i kam dërguar ata në botë. Dhe unë për ta po shinturoj vetveten, që edhe ata të jenë të shinturuar në të vërtetë. Tani unë nuk lutem vetëm për ta, por edhe për ata që do të besojnë në mua me anë të fjalës tyre. Që të gjithë të jenë një ashtu si ti, o atë jenë në mua dhe unë në ty, dhe ata të jenë një në ne, që bota të besoje se ti më ke dërguar. Dhe unë u kam dhenë lavdini që më ke dhenë, që ata të jenë një, ashtu si ne jemi një. Unë jam në ta dhe ti në mua, që të jenë të përsosur në unitet, dhe që bota të njohë që ti më ke dërguar dhe që i ke dashur ashtu si që më ke dashur mua. O atë, unë dua që atje ku jam unë, të jenë me mua edhe ata që më ke dhenë. Që ta shohin lavdin time, që ti më ke dhenë, sepse ti më ke dashur para themelimit të botës. O atë i drejtë, bota nuk të ka njohur, por unë të kam njohur, edhe këta e kanë njohur se ti më ke dërguar. Dhe unë i kam bërë të njohin emrin tënd dhe do ta bëj ta njohin akoma, që dashuria me të cilën ti më ke dashur mua, të jetën në ta dhe unë në ta. Amin. Jezus Krishti, motra dhe vlezër, aleluja, erdhi pikërisht të bëjë këtë vepër të madhe shpëtimi.
Për të gjitha ata që vërtet motra dhe vëllezër e duan Perëndin. Ata që e duan Perëndin në motra dhe vëllezër, aleluja, janë delet e zgjedhura të Perëndisë, që e dëgjojnë në vërtet fjalën e Perëndisë, zërin e varriut, dhe e ndjekin. Ata që e dëgjojnë fjalën e Perëndisë, vëllezër, aleluja, dhe e vënë në praktike, lavdi Perëndisë. Ata janë, motra dhe vëllezër, aleluja, njerëzit që Perëndia i zgjodhi. Ata që kanë një zemër të tillë për Perëndin. Po ta lexojmë me kujdes, vëllezër, fjalën e Perëndisë, thotë shumë do të më thërresin Zot, Zot. Por pak janë ata që e gjejnë rrugën, motra dhe vëllezër, aleluja. Shumë do të jenë nga ata, motra dhe vëllezër, që do të mblidhen, do ta ndjekin Jezus Krishtin, ashtu si turma të mëdha e ndiqnin, motra dhe vëllezër, Jezus Krishtin, dhe nuk kuptonin kush është në të vërtetë Jezus Krishti. Por ata që vërtet, motra dhe vëllezër, e duan Zotin me gjithë zemër, me gjithë shpirt, me gjithë mendjen e tyre, motra dhe vëllezër, aleluja, janë ata që ecin në jetën e tyre sipas vullnetit të Perëndisë. Ecin sipas fjalës të Perëndisë. Dhe Zoti, motra dhe vëllezër, atyre ju jep paqe, ju jep gëzim, ju jep forcën, motra dhe vëllezër, aleluja. Sepse thotë Zoti, e vështirë është kjo rrugë. Nuk është e gjerë, motra dhe vëllezër, aleluja, që njeriu mund të bëjë çfarë të dojë. Është e ngushtë rruga, thotë Zoti, vëllezër, që të ecësh sipas fjalës të Perëndisë. Dhe pse është e ngushtë, vëllezër, aleluja? Sepse në mendjen tonë shigjeta do të jenë nga më të ndryshme. Po pse vetëm për juve është Zoti? Po pse kështu është Zoti që t'i vështirësojë vëllezërit, t'i vështirësojë njerëzit e tij? Zoti është dashuri. Dhe këto, motra dhe vëllezër, aleluja, janë shigjeta që ai që e shijon vërtet Jezus Krishtin i kupton, motra dhe vëllezër, aleluja. Sepse ai që shijon Jezus Krishtin jeton në parajs. Ai që ecën me frymën e Perëndisë, motra dhe vëllezër, dikujt i ka besuar. Di se çfarë është, motra dhe vëllezër, Zoti që ai e thirri. Mos harroni, motra dhe vëllezër, shembull që kemi në fjalën e Perëndisë e tregojnë më së miri kush është Zoti ynë. Po edhe cilët janë ata që vërtet i besojnë Zotin. Jobi, motra dhe vëllezër, aleluja, një njeri i perëndishëm që e donte Zotin me gjithë fuqinë e shpirtit të tij. Dhe lutej vazhdimisht, motra dhe vëllezër. Dhe Zoti e kishte bekuar shumë. Në shumë gjëra e kishte bekuar Zoti. Lavdi Perëndisë. Lutej për fëmijët e vet, motra dhe vëllezër, aleluja. Kurdo që ishin, kudo ku mblidheshin, që Zoti t'i ruante, që ndronte në lutje për ta, se mos gabimisht mund të thonë diçka kundër Zotit. Dhe Zoti mbure me Jobin. Nuk ka, thoshte, motra dhe vëllezër, njeri mbi tokë si Jobi, që më adhuron me një zemër të tillë përpara Perëndisë. Dhe çdo veprim i joni, motra dhe vëllezër, aleluja, është i pastër në sytë e Perëndisë. Duket çdo veprim i joni. Ne nuk shikojmë, por ne shikojmë. Mbure i Zotit. Ne të gjithë e dim historinë, motra dhe vëllezër, se çfarë i ndodhi Jobit. Për çfarë?
sepse bura i Perëndia. I humbi, thot, gjithë pasurinë që kishte, të 10 fëmijë të motra dhe vëllezër, aleluja, dhe mbeti pas një gjë. Jo vetëm kaq, por Zoti i dha dhe një sëmundje, motra dhe vëllezër, aleluja, që kruaj, thotë, vazhdimisht dhe ishte nën mënjan. Dhe jo vetëm kaq, motra dhe vëllezër, aleluja, por gruaja, thotë, vinte dhe i thoshte, akoma me Zotin do jesh. Nuk shikon si u ka ta ndise. Mohohet Zoti. Grua po më flet si një e pamend. Po Zotin, do ta duam vetëm kur jemi mirë? Zotin do ta adhurojmë, motra dhe vëllezër, vetëm kur jemi mirë? A mundet që Zoti ynë të na bëj keq? Po kjo që shohim, po motra dhe vëllezër, kjo që shohim, për të gjithë njerëzit, është e dhimbshme. Por në sytë e Perëndisë, çfarë plani ka fshehur Perëndia? Çfarë bekimi ka rezervuar Perëndia, motra dhe vëllezër, për bijtë e vet? Asnjëri nuk e sheh. Këtë e sheh vetëm besimi. Se ku besoj? Se kujt ja kam dhënë zemrën? Dhe jo vetëm kaq, por edhe profetët, motra dhe vëllezër, aleluja, shkojnë dhe i ngacmojnë Jobin. Dhe i flasin Jobit, motra dhe vëllezër, aleluja. S'ka mundësi Zoti të bëjë një gjë të tillë. Diçka ke bërë, që s'është e pëlqyer në sytë e Perëndisë. Prandaj Zoti, s'mund t'i lërë Zoti bijtë e vet kështu si e ka ta ndisur. Dhe Jobi vetëm, motra dhe vëllezër, aleluja, s'kush tjetër. Thotë, sikur të flisnja këtu me Perëndinë, sepse është i vetmi që di zemrën time. Kjo është rruga, motra dhe vëllezër, aleluja, e ngushtë. Por unë zgjodha këtë rrugë, tha apostulli Paul. Dhe i mohova të gjitha që kisha, vëllezër, aleluja. Dhe apostulli Paul ishte një njeri i pasur. Një njeri i shkolluar, motra dhe vëllezër, aleluja. Dhe nuk shohim ndonjë pasuri gjatë gjithë rrugës që adhuronte Jezus Krishti, në këtë vepër që në momentin që u thirr nga Perëndia, që në momentin që ju shfaq Jezus Krishti, vëllezër, aleluja, filluan përndjekje për të. I krishteri, motra dhe vëllezër, aleluja, ka një luftë në radhë të parë me veten e vet, me mishin e vet. Dhe nëse do ta mundin, motra dhe vëllezër, aleluja, këtë egoizmin tonë, këtë mishin tonë që është gjithmonë në luftë të kundërt me frymën, motra dhe vëllezër, atëre bota nuk do na lërë përsëri, vëllezër, aleluja. Sepse është i ligu që nuk to, motra dhe vëllezër, që krijesa më e dashur e Perëndisë të ketë këtë privilegj që ka rezervuar Perëndia. E ndrodhen, motra dhe vëllezër, aleluja, atë që ne do të marrim me hir të Perëndisë. Atë fromë që ka përgatitur Perëndia për nusën e zgjedhur, motra dhe vëllezër, aleluja. Kjo është luftë, por ju s'jeni vetëm këtu. Na ka zgjedhur Perëndia, vëllezër, aleluja, dhe na ka dhënë forcën e frymës shenjtë që ne të luftojmë. Por vetëm, thot, keni kujdes. Rini zgjuar. Se në çdo moment, motra dhe vëllezër, aleluja, në një dobësi tonën i ligu mund të na rrëzojë. Në një moment, motra dhe vëllezër, të dobët tonin, të tolerojmë, motra dhe vëllezër, pak, të themi pak s'ka gjë kjo, dhe ti, motra ime, vllai, të shohësh një katastrofë.
Se ndodhi kjo? Nga pakujdesia jonë, thesën në radhë të parë. Nga lufta që ne kemi me të ligun, motra dhe vëllezër, aleluja, që duhet të forcohemi sa më shumë në njohjen tonë të veprës së madhe të Perëndisë, nëpërmjet fjalës të Perëndisë, tolerojmë në fjalën e Perëndisë, vëllezër. Tolerojmë në marrëdhënien tonë me Perëndinë, në atë takim, motra dhe vëllezër, të përditshëm që duhet të kemi me Zotin, që të flasim me atin tonë, që të mund, motra dhe vëllezër, të rezistojmë kurtheve të ligut. I ligu i serviri Jezus Krishtit, motra dhe vëllezër, aleluja, botën. Dhe i tha, kjo është mbretëria ime që më përket mua, gjithçka. Dhe aja, kujt dua, ati që më përullet. Ati që e pranon këtë botë. Falenderojmë Perëndinë. Prandaj duhet kujdes, vëllezër, aleluja, nga ajo botë që të serviret. Ne dimë kujt i përkasim dhe cili është vullneti i Perëndisë. Dhe përse jemi zgjetur? Ne jemi gjithmonë gati të shohim lavdinë e Perëndisë. Ne jemi bijë të Perëndisë, gati që në çdo moment që të bjerë buria e krye e angjëllit, motra dhe vëllezër, aleluja, ta kemi kandilin ndezur, që të hyjmë në dasëm. Ne presim ardhjen e Zotit tonë, motra dhe vëllezër, aleluja, në çdo moment. Prandaj thot Zoti, rini gati, sepse asnjë njeri nuk e di ardhjen e Zotit. Por në çdo moment mund të ndodhë, vëllezër, aleluja. Dhe ky është shqetësimi të krishterët. Jo kam kohë, asnjëri nuk ka kohë. Sot është ora tënde. Sot është ora që ti të marrësh vendimin. Që ti të pendohesh. Që ti të kërkosh të falur, motra dhe vëllezër, aleluja. Që ti të shkosh në Zot. Që Zoti të falë. Dhe ashtu si të falë, do të falet lavdia e të shë. Sa e rëndësishme është njohja e fjalës të Perëndisë, vëllezër, aleluja, që ne ta vëmë në praktike, nëse e njohim fjalën e Perëndisë. Të zgjedhurit e Perëndisë e vinin në praktikë thot fjalën, motra dhe vëllezër. Dhe se e vinin në praktikë fjalën e Perëndisë, Zoti ishte midis tyre. Vente mrekulli Zoti, vëllezër, aleluja. Njerëzit shikonin për jashta dhe i druheshin Perëndisë. Pse? Sepse midis tyre bëheshin shenja dhe mrekulli të mëdha. Kur ndodhin këto, vëllezër, aleluja? Kur ata ishin një mendje të gjithë poshtë. Një frymë, motra, vëllezër, aleluja. 3.000 veta, një mendje, një frymë, vëllezër, aleluja. Sepse drejtoheshin nga fryma e Perëndisë. Sot drejtohemi nga mendja jonë. Shpesher ndodh ndarje në kishë, ndodhin këto gjëra, sepse kemi mendjen tonë, mo. Sepse kemi egoizmin tonë. Dhe nuk e lëmë frymën e Perëndisë, motra dhe vëllezër, të bëjë veprën me Zotin. Zot të bëhet vullneti. Zot nuk e falë do të motrë. Nuk e falë do të vlajë. Më jep forcë, Zot. Dhe shkon në Zot. I tregon dobësinë tënë. Dhe Zoti do ta bëjë. Sepse ky është vullneti i Perëndisë, vëllezër, aleluja. Vullneti i Perëndisë është të duam njëri tjetrin. Të kemi dashuri me njëri tjetrin, vëllezër, aleluja. Dhe shikoni lutjen e Jezus Krishtit që lexuam, se çfarë lutet Jezus Krishti për të gjithë ata që ati në qiellor i zgjodhi. Kjo është jeta e përjetshme, po lexoj në vargun 3, vëllezër. Të njohin ty, të vetmin Perëndi të vërtetë dhe Jezus Krishtin
që ti ke dërguar. Kjo është jeta e përjetshme, vëllezër. Të njohim Atin dhe Jezus Krishtin që ti ke dërguar. E para është të njohim Atin ton qiellor, çdo gjë që ti kërkoni Atit në emrin tim ju do ta merr. Të njohim Perëndinë, motra dhe vëllezër, aleluja. Për këtë erdhi Jezus Krishti, që të na çlirojë nga mëkati, të na hapen sytë, të shohim dhe të njohim vullnetin e Perëndisë. Na dha frymën e shenjtë të na jap forcën, motra dhe vëllezër, aleluja, që nëpërmjet fjalës të Perëndisë të na zbulohet, motra, kjo e vërtet. Këtë vepër bën Perëndia me çdo njeri. Nëse ne do t'i bindemi, motra dhe vëllezër, aleluja. Nëse ne vërtet do ta kuptojmë vullnetin e Perëndisë, planin e Perëndisë. Përse na solli Zoti dhe përse i dërgoi Jezus Krishtin Perëndia, motra dhe vëllezër, aleluja? Nuk mund ta kuptojmë dot që ka një plan Perëndia me çdo njërin prej nesh. Dhe plani i Perëndisë është më i mirë, motra dhe vëllezër, aleluja, nga çdo lloj plani që bëjmë ne. Unë të kam përluftuar mbi tokë, unë kam kryer veprën tënde që më ke dhënë të bëj. Unë të kam përluftuar në tokë. Si përluftohet Ati, motra dhe vëllezër, aleluja, në tokë? Dhe shembulli ynë është Jezus Krishti. Unë o Atë të kam përluftuar. Çdo gjë që ti më ke thënë, unë e kam bërë. Çdo gjë që unë në flas e kam marrë nëpërmjet teje. Nuk bëj gjërat e mia. Jo imi vullnet, por i yti, o Atë, aleluja. Kjo do të thotë të përluftojmë Perëndimin. Që do të thotë të flijojmë veten për Perëndimin. Kur shkoi Abrahami, motra dhe vëllezër, aleluja, të bënte flijim Isakun, të birin, sepse i foli Perëndia, ma nuk kishte gjë më të dhimbshme se kjo. Të marrësh fëmijën tënd dhe të shkosh ta flijosh për Perëndinë. Ka gjë më të madhe, motra dhe vëllezër, aleluja? Dhe Abrahami tha, do shkojmë të adhurojmë Zotin. Të adhurojmë Perëndinë, motra dhe vëllezër, aleluja. Nuk kam bërë gjithçka, o Atë, që ti më ke thënë. Atëherë do të njohim, motra dhe vëllezër, aleluja, Atin tonë. Kur ne i bindemi, kur ne themi amin, vullneti ynë të bëhet, o Atë, në jetën time. Pa marrë parasysh, motra dhe vëllezër, aleluja, se çfarë do të ndodhë. Ja shërbëtorja jote, tha Maria, të bëhet vullneti ynë. E dini, motra dhe vëllezër, aleluja, çdo të thotë të bëhet vullneti yt, duke patur një popull rreth vetes që kishte një ligj, motra dhe vëllezër, që do ta çonte në vdekje? Maria. Që nëse do të mbetej me barë, motra dhe vëllezër, aleluja, pa u martuar duhet të vritej me gurë? Kush do ta zgjidhte këtë problem? Dhe tha, ka besimin që kishte në Zot, motra, aleluja, vullneti i Perëndisë të bëhet në jetën time. Kjo do të thotë, po jo, nëse do ndodh kjo, unë s'mundem. Nuk është ky vullneti i Perëndisë, vëllezër, aleluja. Ata që do t'i binden Zotit janë bij të Perëndisë. Ata që do të ecin sipas fjalës të Perëndisë janë bij të Perëndisë, vëllezër. Jo çdo njeri që më thret Zot. Për këtë do të provohemi, motra dhe vëllezër, aleluja. Jemi bij të Perëndisë. Jemi gati të shikojmë qiellin, motra dhe vëllezër, aleluja. Sot.
Unë ja kam dëftuar emrin tënd njerëzve që ti më ke dhënë nga bota. Emrin tënd unë ja kam dëftuar atyre që ti më ke dhënë. Ti o atë mi dhe. Kënë lodhi Jezu Krishti. Ishin të tutë. Ti mi dhe o atë, thot Jezu Krishti. Dhe unë ja dëftova emrin tënd, vullnetin tënd. Ishin të tutë dhe ti mi ke dhenë. Dhe ata e kanë zbatuar fjallë tënde. Ata që ti më ke dhenë, mos harroni vëllezër, jo ti gjithë, ata që ti më ke dhenë, e kanë zbatuar fjallën tënde. Ata janë të tutë. Ata që zbatojnë fjallën e Perëndisë. Tani ata kanë njohur se të gjitha gjërat që ti më ke dhënë vinë prej teje. Ata e kanë kuptuar që çdo gjë që është në mua që unë ju flas, vjen prej teje. Të kanë njohur ty o atë. Që ti je në mua dhe nëpërmjet meje, ata të njohin ty. Sepse ua kam dhënë atyre fjalët që ti më ke dhënë mua. Dhe ata i kanë pranuar dhe kanë njohur se me të vërtetë unë dola nga ti dhe kanë besuar se ti më ke dërguar. Unë lutem për ta, nuk lutem për botën, por për ata që më ke dhënë, sepse janë të tutë. Ka si ty. Dhe unë për ata lutem. Dhe ai është ndërmjetës për ne në çdo situatë, motra dhe vëllezër, aleluja. Që të na shpier ne përpara Atit. Këta që ti një dhe unë i rojta. Janë të tutë. Detyra ime është të t'i ruaj, t'i mësoj, t'ju tregoj rrugën, të ecin, motra dhe vëllezër, aleluja. Të shpëtohen nëpërmjet flijimit që do të bëju. Të keni jetë të përjetshme nëpërmjet kësaj, motra dhe vëllezër, aleluja. Të njohin dashurinë e Atit. Dhe të gjitha gjërat e mia janë të tua, dhe gjërat e tua janë të mia, dhe unë jam përluftuar në to. Tani, unë nuk jam më në botë, por ata janë në botë dhe unë po vi tek ti. O Atë i shenjtë, i ruaj ata në emrin tënd. Ata që më ke dhënë, që të jenë një sikurse ne. Ruaj o Atë, ata që ti më ke dhënë, që të jenë një. Ky është qëllimi. Që të gjithë së bashku të jemi një. Fjala e Perëndisë na thotë të gjithë së bashku jemi në një trup. Jemi një mendje, motra dhe vëllezër, por që të gjithë gjymtyrë të ndryshme. Ama një mendje drejton, motra dhe vëllezër, aleluja. Se cili ka dhunti të veçanta, është i domosdoshëm se cili, motra dhe vëllezër, aleluja, por të jemi një mendje. Vetëm atëherë, motra dhe vëllezër, aleluja, vepron Perëndia në bijtë e vet. Kur isha me ata në botë, unë i kam mbrojtur në emrin tënd. Unë i kam mbrojtur ata që ti më ke dhënë dhe askush nga ata nuk ka humbur, përveç birit të humbjes që të përmbushë shkrimin. Asnjë nga ata nuk ka humbur nga ata që qëndrojnë në Jezus Krishtin, motra. Nga ata që vërtet ecin sipas fjalës të Perëndisë. Unë i kam mbrojtur. Fjala e Perëndisë e ruan, motra dhe vëllezër, aleluja, të krishterë. Ai që ecën sipas fjalës të Perëndisë është i ruajtur, motra dhe vëllezër, aleluja. Asnjë nuk ka humbur, thotë. Asnjë nuk do humbë, motra dhe vëllezër, aleluja, nëse do të qëndrojnë vërtet në fjalën e Perëndisë. Por tani, unë po vi tek ti dhe i them këto gjëra në botën, që gëzimi im të bëhet i plot në ta.
Unë nuk kam dhënë atyre fjalën tënde dhe bota i ka urryer. Për shkak të fjalës të Perëndisë, bota i ka urryer. Bota nuk i pranon dot. Nuk i pranon dot ata, motra dhe vëllezër, sepse nuk ishin nga bota. Prandaj Zoti i nxori të vetët, motra dhe vëllezër, ata që e duan Perëndin. Unë nuk kërkoj që ti t'heqesh nga bota, por që ti t'i mbrosh nga i ligu. Lutja e Jezu Krishtit. Nuk dua t'i heqesh nga bota, në botë do jeni, por ti t'i ruash nga i ligu. Zoti, motra dhe vëllezër, na ruan. Vetëm nëse ne vërtet qëndrojmë, motra dhe vëllezër, aleluja, në fjalën e Perëndisë, të kujdesshëm dhe të vëmendshëm për ta zbatuar dhe për ta vënë në praktike. Çfarë thot Zoti për këtë gjë? Nëse mua Zoti, motra dhe vëllezër, më jep këshilla, jo këtë, jo atë, këto duhet të vënë në praktike. Bushu me dashuri, këto duhet të vënë në praktikë, vëllezër, aleluja. Dhe jemi të rrojtur. Nëpërmjet fjalës të Perëndisë. Sepse di ku shkoj. Shintëroj në të vërtetën tënde, fjala jote është e vërteta. Shintëroj në të vërtetën tënde, fjala është e vërteta. Ju jeni të shenjtë, Zoti, sepse unë jam i shenjtë. Ne nuk jemi të shenjtë sepse vim në kishë, vëllezër. Ne jemi të shenjtë sepse e vërteta qëndron në ne. Kush? Fjala e Perëndisë qëndron në ne. Aty është shintëria e të krishterët. Ju jeni të shenjtë. Sepse unë qëndroj në ju, fjala e Perëndisë qëndron në ju, aty qëndron shintëria e të krishterët. Ai që zbaton fjalën e Perëndisë. Që tregohet i kujdesshëm, motra dhe vëllezër, aleluja. E po dhe kaq nuk duhet të jeni. E po dhe kaq strikt. Po, motra dhe vëllezër, aleluja, por e di si thot fjala, lexuam sot në Korçë. Pak ma ja. Edhe e prish gjithë brumën. S'ka gjë. Dhe prishet gjithë shka, vëllezër, aleluja. Dhe çfarë ndodh? Gjithë problemi është tek unë, motra dhe vëllezër. Çfarë ndodh? Do të hyjë në mbretërinë e Perëndisë. Do të jemi denjë, motra dhe vëllezër, aleluja, për këtë besnikëri të madhe që Perëndia erdhi, flijoi birin e vetëm lindur për mua? Apo do më tolerojmë, motra dhe vëllezër, aleluja, për këtë s'ka gjë? Kur nuk toleroi Jezus Krishti, Perëndia, në kryq, motra dhe vëllezër, të Golgotës, dhe Zoti i thiri li lama sabaktani, nuk e toleroi, motra dhe vëllezër, s'ka gjë, por u përmbush drejtësia e Perëndisë. Këtë do bëjë dhe me ne Zoti. Prandaj duhet të tregojemi të kujdesshëm, motra dhe vëllezër, se mos e lëndoj atij që dua. Prandaj tregojemi kujdesshëm, motra dhe vëllezër, aleluja. Që të ecë si do ai, që t'i pëlqej atij që më thiri. Që të mos e trishtoj, motra dhe vëllezër, me sjelljen time, me jetën time, me gojën time, motra dhe vëllezër, me veprat e mia. Tani unë nuk lutem vetëm për ta, por edhe për ata që do të besojnë në mua me anë të fjalës tyre. Unë nuk lutem vetëm për një pjesë njerëzish, thot motra dhe vëllezër, për ata, por dhe ata që do besojnë me fjalën që atyre do t'ju japin, lutem dhe për ata. Që do të thot ata që ndrojnë në botë, sepse kanë një mision, motra dhe vëllezër, aleluja. Ju jeni dritë. Për çfarë të presim derisa Zoti të vitë na heq që këtu, motra dhe vëllezër? Jo, jemi dritë që njerëzit të shohin.
dhe të japin lavdi Perëndisë me sjelljen tonë. Që ne të tregojmë kush është Ati im, kujt i besoj unë. Për këtë shkak thotë, bota nuk do t'i pranojë, do t'i fyej, do t'i shaj, siç bën me mua, do bëjnë edhe me ju thotë. Por unë e munda botën. Dhe ne këtë kemi detyrë, motra dhe vëllezër, të flasim. T'ju flasim njerëzve, motra dhe vëllezër, aleluja. Do t'na shajnë, do t'na fyejnë, do t'flasin keq. Të gjitha këto të ndodhin. Por unë e munda botën. Dhe ju për këtë jeni thirrur, që njerëzit të shohin Perëndin. Ku? Në jetën tonë. Dhe unë kam dhenë lavdinë që më ke dhenë, që ata të jenë një ashtu si ne jemi një. Unë jam në ta dhe ti në mua, që të jenë të përsosur në unitet, dhe që bota të njohë që ti më ke dërguar, dhe që i ke dashur ashtu si më ke dashur mua. Me të njëjtën dashuri i ke dashur dhe ata, ashtu si më ke dashur mua. O atë, unë dua që atje ku jam unë, të jenë me mua edhe ata që më ke dhënë. Dëshiroj që ata të jenë me mua ku jam unë. Në shpinën e Atit tim ka shumë banesa ka Jezus Krishti. Por unë po ju them, do shkoj t'ju përgatis vend dhe do kthehem, do vi t'ju ma, që aty ku jam unë të jeni edhe ju. Kjo është dëshira, motra dhe vëllezër, aleluja, e Jezus Krishti. Të jemi bashkë. Të jemi në të njëjtin vend, motra dhe vëllezër, aleluja. Plani i Perëndisë, të jetojmë në mbretërinë e Perëndisë. Lavdi e emrit të shenjtë. Që të shohin lavdin time, që ti më ke dhënë, sepse ti më ke dashur para themelimit të botës. O Ati drejt, bota nuk të ka njohur, por unë të kam njohur dhe këta e kanë njohur që ti më ke dërguar. Dhe unë kam bërë të njohin në emrin tënd dhe do ta bëj ta njohin akoma që dashuria me të cilën ti më ke dashur mua të jetë në ta dhe unë në ta. Falenderoj. Zot të bëjë.